Jetojmë në një mjedis ku një garë e qmendur për të pajisur, qoftë me teknologi u shtarake, qoftë për t'i forcuar uh, policinë ose uh, ushtrinë ose uh, ekipet e specializuara për mbrojtje e kështu më Kosova uh, ndodhët në një kontekst geografik e geopolitik uh, ku balafaquot me shtete fëqinje që ndoshta edhe kanë avancuar në shumë aspekte për të diskutuar disa prej temave që ndërlidhen uh, me këtë thelb të diskutimit, uh, kemi të ftuar një specialist të uh, trajnimeve të njësive speciale, Zotin Ismet Mehmeti. Zotin Mehmeti, mirë se erdhe në kuadrë. Mirë se gjitha. Uh, leta filloj muha betin, si me thanë, me, me një pyqit kjeshtë. Uh, ju jeni specializuar për ti trajnuar uh, ekipet elitare policore, apo jo? Po. Si ka filluar karriera ju? Karriera ime ka filluar në vitin 1977, Prishtin ku në fillu me sportin fisnik të karates, dhe ka zgjot diku 25 vite, dhe në vitin 2000, a ma shumë. Kështu që vitin 1977 dhe në vitin e, 1982, kom trajnua, në Prishtin, dhe nga vitin 1984 dhe në vitin 2000, ku më trajnu në Zvicër, në shtetën Zvitër. Do me thonë, je uh, trajner i licencuar edhe në kuptimin, ndërkomtar, ti vetëm pa. për Kosovën. Mirë po, angazhosh për ekipet speciale? Po, në vitin 2000, ku më kry shkollën uh, e sigurimit në Zvicër, në vitë, dhe kom fillu me një sport, muj me qujtë nuk ka sport ajo, sepse nuk ka regull, krav më Dhe nga viti 2000 dhere sot, trajnuham në krav më ga. sport luftarak Izraelit. Uh, Angazhu është përveç në Kosovë edhe në vendet të tjera? Po, në Zicën, Shqipëri dhe disa vendet e Europës. Ku që ju ka licencuar? Kuptimin, si e ke marrë... Uh... Jam i licencuar nga shtetë Izraelit dhe nga shtetë Zicëranë. Keni uh... bashkëpunime, dhe më halë? bashkëpunime me, me ka. Me këtu shtete? Edhe po, tash e Edhe tash edhe. edhe kësaj dite kam bashkëpunime me Kosovën, me, me Shqiprin dhe me Zvitrë. A, uh, sa jemi të përgaditun? Sa jenë policët tonë të përgaditun? Sa jenë këto njësi policore? Njësi të litone, ki fjallën, po, në Kosovë po. janë shumë përgaditun, dhe më i me thonë që janë nivel me shtetet rajone, nivel matë mirë. Në kam fjallën vetëm për njësi të litare që kënë, njësi ija, njësi speciale intervenuse dhe njësi speciale operative, apo njësi uja. Pashtu po edhe mbrojtje afer të policisë Kosovës. Njësi ija, po se që në popli fiti, radhitet në dhëtë në dhëtëshen botërore, njësi ive Kush i vlerëson të dhe bëtrura, vlerë të arritje. Po kan, këtu kanë qenë instruktorë ndërkombëtar të niveleve të ndryshme, shteteve ndryshme, ë Izraelit, Gjerman, nisi ve elitore dhe vet fakti që i kam po atë që farë kemë, dhe kanë po ata çfarë nisi e kem, edhe ata e kanë thon kët kët mendim si un. A ka trajnera të tjerë të Kosovës sepse shpeshherë në rrjetet sociale ndoshta ka spoj përmendim me Ka trajnera të tjerë, s'pi përmen edhe osun, osun me emar, por trajnerat më të mirë që janë Kosovë, janë trajnerat e Akademisë Policore në Mushtri. Janë me emar, me mbi emar, ata janë... Janë me emër e mbi emër, po janë shumë. Po, e kam fjallin, nuk ashtë një e dy, po janë ma shumë se... Sigurisht. ...e s'pi ceki me emër, kështu, por... Du të them që, e, sa do që bënë përpjekje dikush për vetë reklamim, e ka të kodë, sepse ata janë, me sigurit të... Ata janë elite, elite e instruktorve të Kosovës. Po, edhe janë pjesë të data të vendeve edhe tjera? Po. Me cilat ne bashkunojmë, me Zvicërën që përmende? Për me Zvicërën, me, me disa shtetet e Evropës. Ne kemi pa po në kohët të fundit në zhvillimet në veri, në njërën se si është intervenuar, në njërën se si për shambull janë në marë dhe arrestuar në tisa prej kriminelve atje. Duket një standard, një mandë edhe prej neve që jemi lajkë në këtë fushë, shumë i arritun i policisë, është lafdruar në njëra se si është intervenuar atje edhe prej njërzve të tjerë, disa dhe ekspert në shta, të fushës sa së gjatë një fanyre arritja këtyre rezultateve, sa ka zgjatur gjatur këlloj progresi i policisë të Kosovës. U më i me fëllë për njësinë speciale ata që i kanë bëllë arrestimet, njësia speciale intervenuse, e, janë të formumë që është në vitin 2006, mësë ka bëfësha, dhe e, këto arrestimet që i mboj kanë bëllë ndërkomtartë, sepse këmë posë bisejda me ekspertas bisrandë njësive speciale, dhe arrestimi i bën në mënyrë profesionale. Pa kurfar dëmtimi personave kriminale që kanë qenë. Kështu që u i përqsoj ata dia. Sa sa zgjat, si më thon, trajnimi i tyre, a, a kanë trajnim intensiv në fakt apo ata kanë trajnim çdo ditë, çdo ditë. Dit në çdo ditë janë trajnuar. Në trajnim e kanë gjale. E kanë një kod prej kodit të ushqimit e ndoshta deri te të orari i ushtrimeve? Po. Shumë të ngjeshëm, shumë, shumë strikt. Shumë të ngjeshëm. Edhe pse tash është ka ashtu pak e tensionuar në Mitrovic, për ndryshe një sitë speciale merën vetëm me trajnime. Vetëm me trajnime. Dhe kur ta shpuna, intervenoj. Uh, ka pa ashtu spekulime që ndoshta nuk mund të futemi në detaje, sepse janë fundi fundit sekret shtetror, mirë po ka spekulime, ka pasur spek, spekulime mediale që nuk janë mjaftu shumë të pajisun kuptimin e ë veshjeve e, do të thonë armatimit të këtu me rad. A çndrojmë këtu? Jo, për kontrazë. ë uh, nisi tona speciale janë pajisura me mjete modernizuara, më i më thon. A e dinë ata vetë çfarë mjete shikojnë këta? Edhe po ashtu edhe me pajisje trupit që janë e, me teshat të njësive speciale nivellit ndërkomtarë. Njetën në veshë kanë edhe një speciale sfecjale Gjermone, Zviçrane, e kështu me rratë. Kështu armatimin e kanë modern dhe nuk ka kur fërdyshime aty. Ju i takoni një profili ushtarak, policor, nëse mund të këtë. Unë të jam instruktor, po. uh, instruktori uh, për taktika policore, për arrestime, kështu që instruktor në dërkëmëtar më i me që i vetë. Me një përvoj në zëtë vjeqare në, në polici e Evropianë. Juve nuk jo ju interesant politika, mirë po, ne dhe gazetarve po. Kështë që, pëse me ndonë që ka pasur këso loj spekulimër, sepse a, Kosovë sot bëhet një farë luftë e hibride, përvohet qoftë edhe të kështu tërthorazi, të kryot një opinion që policia nuk është në nivelin e duhur, ose ushtria nuk është në nivellin e duhur, Pse me ndonë që bëhen këso dhe U me ndonë që këto janë spekulime nga nga me serbe dhe nga individ që nuk ja dojnë të mire në këti vendit. Ashtu me, kjo është me ndimi jemi. Edhe në momentin kur spekuluhet kësisoj, krihot një farë perceptimi negativ në njëherë. Me gjithë se rastet konkrete nga të regojnë që policia në këtë rast, me rastet e fundit në veri, është të reguar shumë profesionali shumë profesional edhe gjo gjo tjetër negative bjen bosht. Sepse policët nuk kanë asë një vrejtje dhe eri tash. E në operacionit që kanë morë pjesë. Dhe nuk kanë shtë edhe punë e letë për ta. 24 të me qëndru në ri. Dhe janë të gatshëm edhe më fliju për këtë vend. Pikrisht edhe këtë deshtë atashtrojsi pjytje. Morali tyra është shumë i lartë? Morali tyra është shumë i lartë. Dhe të them drejten, se cili operatora po policë njësive speciale atje, po dhe policë nivellit uh, tjetër, janë gjendje se cili me vdekë për këtë vendë. Ato jam i bindon 100%, jo vetëm 90%, apo 95%. Ti kje kontakte me ta? Oh, zohar. Ta. Uh, a, a kanë qënë të vedishu me qëfar grupësh kriminale kanë pas të bëjnë? Po, sepse... kanë qenë të shumë. Sepse janë edhe tjera struktura të sigurimit shtetit tonë që janë marrë me detale. Kush janë ata kriminell dhe njësit speciale kanë qenë të vedi me kanë kanë përbaluar. E dhe pala po tjetër, kushtimisht të mishtë ka qenë? Po dhe pala po tjetër e dinë që kanë, po... kanë bojnë me njësit speciale atë nivellit shumë të lartë. Uh, po është është shkruar fjala edhe në për media, sidomos opozitore serbe që uh, në zhvillimet e fundit janë involvuar uh, edhe anëtarë të MUP-it edhe të, do të them, uh, qoftë edhe policore të specializuara a serbe. Uh, a ka kapacitet policia e Kosovës që nëse i pet drita e gjelëbër nesër që ta spastroja pjesë të terenit? N, mu involvu, mu për serba është involvu jo tash, por shumë, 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 shumë erët ka pjesës gjandërmerisë, policisë njësive speciale, e kështu me radhë. Besa, kam dhe gjuhë që ka posa dhe antarët Vagnerit të rusë, por njësit speciale e janë në gjendje që t'i dalin zëtë gjithërë ku ashtë ku lypet angazhimi të në. Ke qenë një angazhum edhe ndë njëherë edhe në repartet e specializuarat të ushtërisë? Kam qenë në ushtërinë e Kosovës, apo se që më forësat fsk me policinë ushtarokë. Qysh është që tri vite në të edhe në, në trajnime edhe në policinë ushtarokë të ushtërisë të Kosovës, që ujtë është. Edhe nivelli të në është i knatë shumë? Shumë, Muj me thonë që nivelli t'yre, se kam pas t'rejnime me Amerikanë, kam pas t'rejnime me Gjermane, me gjitha e, shtetet evropiane, Vrpjane, muj me thonë, dhe nivelli tyre është shumë i lartë. Qëfar tipi shkollës është shkolla ju jo në policisë? Shkolla ju jo në policisë, tash për tash, është me sa di unë është dikun me me shtetë Slovena, po në disa shtetë e Skandinave, por muj me cikë, apo muj me thonë që është edhe me Akademin Policore të Zvisërës, ku është një vit shkollimi atje dhe një vetë zxatë stajë i policore. kam fjallin 2 vite. Po ashtu edhe këtu është e njëta gjo. Gjatë bisedës para prake më tha që i specializumë për disa taktika të veçanta, kushtimisht. Cila sot besojë jënë në mod në përkrejtë policinë elitare, botërore na policitë elektorat vendeve të fuqishme cilat janë ato taktika unë jam i specializuar për taktika mbrojtëse kjo do të thotë në përgjithësi ë vetë mbrojtja nga një sulm që vjen nga një person apo dy persona apo më shumë persona ë parmatosur apo tarmatosur Tu janë në... të parmatosur Me par më janë me durë thota, apo të armatosur me ormë që tëftë a thika, apo të shka tjetër, apo me ormë që orët ormë. ekipesh trajnoni ma konkretisht, përveç ekipeve elitare, policuve, të Kosovës? Uh, nga viti 2010, uh, jam i punësume edhe në Policinë e shtetit Shqiptarë, të forësat speciale e Renea. Ja, jam forësat antiterror, apo elitja shtetit shqiptarë. Përpër sësoj jam edhe si këtu që janështë njëse uja, të janështë fënësheja e, dhe operacionale apo policie kriminale. Para dy vite këm posë rënjim edhe me reportin e Shqiponjave, cilat operojnë krejtë teritorin Shqiptarë, dhe me Gardën Republikës Shqetit me njësinë specialet Gardës e Republikës. Kanë kërku bashkëpunim? Bashkëpunim, po. Kërkojnë, si me thanë, në trajnerat të licencuar, në dërkomtarë? Në po. Bije në kontakt? Ati e i baj trajnimet falas. Falas? Shtetit shqiptarë nuk ka fund apo diçka për një instruktor në dhe ja kemë bërë që ati shtetit, shtetit ta më hojme për këto trajnimet që i bajë. Dikon përmi 650 forca speciale në Shqipëri i kumë trajnu. Ga viti. 2010 jam si instruktor, por vitin 2019-2020, 640 forca speciale i kom të rajnu në Shqipëri për 4 mujtet. A mund të dalim të uh, analiza konkrete disa rasteve, për shembul, uh, që kanë dodhur edhe së fundi edhe në Kosovë, për shembul, duken uh, situatat të ndryshme kur arrestohet një person uh, në një ambient hapur edhe brenda për shembull, objekteve. Sa so, ka vështirësi on këto lloj kuptimesh për shembull, tipi ar i arrestimit. Policia e Kosovës apo dhe Shqipëris, po po koncentrohen me tash këtu në policinë e Kosovës. Jo vetëm njësi speciale, po edhe sepse nisia speciale e litarë është në Kosovë nisi ia, apo nisia speciale intervenuese, nisia speciale operative, operative nisi ia dhe janë njerëshë janë nisia reagimi të shpejtë të gjithë kanë një përvoj shumë të madhe dhe nuk lunë asë një rëllë ashtë ambienti i mbranë apo jashtëm ashtëm e, i krynë të tyrat e, një profesionale, sepse janë trajnumë për atë. Funksioni tyra është i ndryshëm? Nuk ka i ndryshëm vetëm se e, janë qovës ashtë të rejnë i ashtë, i kanë taktikat, apo në qovës ashtë të rejnë i mbranë shumë, janë ato taktikat tjera. Kuptohet, a ka fëmija, s'ka fëmija, që fanë që fa nivelli e rizik shmeri së është. Analizohet krejt konteksi? Krejt analizohet dhe bëhet operacion, apo ndërhyri. Gjandja është këto dhe është ma e qëjtë në komunat verjore, ato ku, ku pat incidente. Mirë po është përfolur në si mas marveshjes në koordinim e Bruxellin, që një pjesë policis të tërhiqet. Natyrisht vazhdon observimi i asaj pjese, vazhdon mbikëqyrja e asaj pjese. Edhe sa jemi kushtimisht të gatshëm nëse ndodhin prapë incidentet, a ka vështirësi në kuptimin taktik me intervenu shpejt atje? Fena këtë në në të mëramen janë të gatshëm gjithmonë për me intervenu, dhe dhe me qenë aty ku duhet me qenë, kurse për pyjtën e por që më bonën nuk kam informacione, sepse nuk... Po, tash që... më orë para para 5 ditë nga Zvicra dhe nuk janë edhe punë të mija të di. Sigurisht, sigurisht. Ashtë në interesin tonë vazhdimisht të nëzirëm informacionit ma shumë se sa so, që duhet, kuptanë e kuptën rullin e gazetarët këtë kontekst. Edhe e kuptoj po ashtu pozicionin të që përpiqesh me thonë përgjigje të shkurta, të shpejta dhe koncize. Po, në kuptimin e kapaciteteve që kemi ndërtu të policisë. e, uh, ajo pjesë gjithmonë është përceptu si pak e vështirë me vepru. Ishte një, ndoshta juve së ju ka interesu, një, është një uh, e, i gjatë i publikuar para disa mujsh në New York Times, që fliste se si uh, presidenti sërbë ma konkretisht i ka investuar në këto grupe kriminale, edhe sa aktive janë ato dhe si janë të profilizuara. Dhe më thanë atje kemi huligan tifoz të ekipeve nacionalist shovenist kushtimisht të mldhëfosur kundër shqiptarëve të gatshëm për të shkaktuar incidente e deri te pjesëtar të shërbimit sekret që besohet se janë të involvuar do të kemi të bëjmë një struktur bukur komplekse po për huligante për këto nuk di por për për pjesëtar xhondërmeris pjesëtor të sojt sërbis dhe të vijës, atë jam i sigur që ata janë dhe veprojnë në ti. Por prapë se prapë ne ne ja dollëm në gjithë operacion dhe kem kapacitete për me luftu këtë fenomen mëj me qujtë. Uh, i, I keni identifikua dhe vendet ma të ndjeshme, kushtimisht, ma të razekshme, ku që ndrujnë ata? Nuk kam informacion nësë për këto. Tamam. Për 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 jeni të gatshëm që të patjetër. Veproni kudo që të ekzistojnë. Policia e Kosovës në si special janë të gatshme gjithmonë. Jesë të katër. Me çka keni pasur bashkëpunim edhe me vendet e tjera, me ë policitë të vendeve të tjera. Ju sigurisht jeni të informuar për programet që ato përdorin. Programet e përgatitjes së këtyrë njësive të specializuara i kemi ato po ashtu në nivel që mund të flasëm për programet e e trajnimeve. Programet e trajnimeve të njësive speciale i kanë njësit speciale tona, sepse kanë pas fatin trajnohen nga njësit më të mirat botës, mu i me thonë. Ta shë dalë në këtë pjesën e njësit speciale intervenuse, ta kanë posë rasin me nivelin më të mirë botëror me trajnohen, deri me nevi silësat Amerikës. Kështu që gjitha programet që i kanë shillu, i kanë këto programe dhe i kemi instruktorat tonë, njësi speciale, cilë të vazhdojnë punën për ndërprej. Programe e kanë fjallën të programet cilat i kanë marrë dhe i kanë mësua për njësive të ndryshme të Cilat aktualisht të zbatohën edhe në... Edhe në për njësit speciale botërore. Fransë, Zvicër, në Amerikë, e kështë të mëra. A kemi pasur rastin që të vinë edhe trajnerat të specializuar ndërkomtar që të kontribuin? Ka posë shumë trajnera, ka posë shumë trajnera nga njësit njësit me elitare, po thëmë edhe herë botërore. Për shamull, po në në nëte vetë vetëja, unë kam arë këtu me instruktorat zvisran, nivellit njësive speciale, si që janë njësia speciale Skorpion e qytetit Qyrihut, dhe Bernit, dhe me Policim Federalet të Zvisërës, është një njësi ku është elite e shtetit. Ka në orde instruktora, dy instruktora, njëherë, njëherë, tre, dhe kemë posë rajnimet për bashkëta Kosovë. Po ashtu, komandon të njësi speciale e ka orë në Zvicër dhe ka posë rajnime me njësi speciale Zvicëronë. Zvicër-Kosovë dhe zvicër Shqipëri. Kështu që unë punoj me program e, Zisran dhe program Izraelit. I kam program me cilat është e detyra ime. Uh, si kemë rri, ndoshta në kuptimin ti ke bashkëpunu me ato? Unë kom ke... qenë me kontratë 7 vite në policinë e transportit Zvitsës, ku gjitha programat e policisë ku më rritë mi morë dhe kolektemi. Dhe më kanë dimu shumë, sepse ato programe kanë qenë vetëm për njësi specialit Kosovës dhe njësi specialit Shqipëris. Nuk i kam marrë dhe shka për mi uh, mi kështë përdorë fare. Ashtë uh, një farë loj furë e endihmes që i batë Kosovës për e këtyre dhëndëve mike? Uh, Në atë formë, unë e këmë qenë organizatorja po uh, që i këmë lidhë të dy shtete uh, dhe kanë shku për mes me e pak pak a shumë. Kurse me instruktura tjerë, si që janë amerikanë, frangjesë, kanë shku në mjërë institucionale, oh. Kosovë, Amerika, po Kosovë tjera shtetet e vrapës. Uh, me që jë informum këtë lej uh, dhe primtarije, fushë, cëllat jenë, cëllat i kështë e vequë, cëllat njësi speciale jenë më të përgaditur ashtu? <laughs> Do të dhe... dhe më të ashtë sinqeresht. Po, U këm posë rostë edhe me njësit ma e litare botërore mi po, sepse këm qenë edhe... Këm posë rostë mi po, dhe me trajnu me tu. Njësia... Uh, ma mirë në Evropa, po muj me thonë edhe në botë për mua. E këm fjollën është njësia speciale intervenuse e Kosovës e Reneja Shqipërisë. Këto e më për mu nishë. Në top? Pa. Po. E vërtet? Kjo është e vërtet për mu unë flasë në të... Nisia ju në hinë në të dheqën e matë mirëve të botës, por për mu të ashtë është më e mira botë. Edhe pëse se prano dikush. <laughs> unë besoj që është të asisuj. Sepse kanë shpirit luftorit, bala me loj loj si të si nisia speciale intervenuse, apo nisia speciale operative, me loj loj në ras shtrona që njësi të tjera evropiane nuk i kanë, nuk, nuk kan, bëlafacohen në të njërë. Ndërshtëta do më hanë kjo, si mas te e ka... E kanë nuk... atë përbujen që mu i me thonë me i qujit më të mirtë. Nuk kanë kan si me e, dëshmu eksperiencen e tyre e vandet e tjera, por Shavon Zvicër ndoshta nuk ndodhen tensionet të tjila për të përmohë? Nuk ndodhen dhe s'ka ndodhë kur. Mune me qenë një demonstrata një, një, një e qytetarve dhe aqë Nuk janë si kur... Franca i ka ato problemet, oh. po Franca është një i madhë, ka ma shumë forca speciale kuptot, por na si Kosovë, këtu probleme që i kemë pas, nuk i kanë tjera shtetet. Pra dhe, themë, policia Kosovës, përgjësit është, nuk po cikë në të njësit speciale, është policia me mirë për mua. Uh, në rastin e arrestimit atyre, uh, jo tamam rastimit është e futjes pranë territorit edhe kidnapimit një familje të pjesëtarëve tonë të policor. Ata ishin thjesht policë vëzhgues, policë zakonshëm. Border police apo policë kufitori quhim aty. Po. Mo, është po aty nuk kam drejt të flas si ka rrjedhë ato ngjarjet, por ë uh, tjetër e Serbisë, ato forca speciale që i kanë ata, e kanë vëzhguar terrenin shumë shumë herë dhe kanë pas ka ndosht diçka me bo një, një film, mu i me thonë, sepse ashtu edhe ne mu i në gjdo ku me këndapua. Onë në tyne, po nuk ashtë krejt bota ka qenë kunder, sepse kanë qenë dikun përmi 30 rëdhët pjestarët policisë, serba apo gjandërmenis, nuk e di cilë kanë qenë ata, e, dhe pjestarët të unë kanë qenë tre, kështu që e kanë veshgu të rejnin mirë, dhe i kanë këndapu me një fjollë. Kjo është shumë keshë mujë me thonë për Serbinë, sepse e, nuk është ndë një lavë dhëtë për ta. Edhe ne kushtimisht kemi asëlloj mundësish, kapacitetesh? Gjdo herë, mi ba ato, për nuk i lejuën, ato janë gjona, gjona shumë tullëta, mujë me thonë. Uh, u folë një uh, prej, prej disa njëzve pak më të mëdhenjë të kësaj fushë që niveli i tyre përgatitur, dhe më hanë balafacimi, a niveli profesional ishte, në, a, si me thanë, jo i përpudhshëm. Kur përthua ti që kemi kapacitetet, njësia policore, ti rëmbej disa polisë të jashtë brenda kufirit sërbis, kjo i bjenë që, dhe më hanë, nivellet e tyre profesionale kanë qenë në disproporcion. Kanë qenë në disproporcion, kuptohet. Sepse, Ta kanë qenë vetëm policë kufitarë dhe ata kanë qenë një speciale. U përpoqen që të tja unë veshin kështu për, me siguri ma shumë për opinionin sërbë që të thojnë që në policë një si mirë po a u demantu shpejt? U demantu shumë shpejt, sepse prej uniforme se deri uh, kanë dalë edhe organet që i kanë zvullu me njerë se ata kanë qenë vetëm policë kufitarë, e janë njësi speciale dhe fillun me me gënyje ona serbe që kanë hyrë në territorin e Serbisë. Për fat të mirë kjo u zbulu që kanë qenë në territorin tonë. Ë uh, çka kushtimisht të motivoj që të përfundosh në këtë lloj profesioni? Ti e bën me dëshirë, ti ki... u e bën me dëshirë. Nuk di e kam pasion në shpirt të un kam filluar me sportin luftarokë si 19 vjeçor dhe nuk e kam ndërprer kur deri sot dhe ma vonë nga viti 2000 e, me polici qëteteve tjera dhe dëshira ime ka qenë e vetë me përmindimu u tim apo vendit tim. Edhe dhe dere sa të vdes të të mundohëm përmidhon maksimumen në shtetë edhe pse më ndoj, më brenda vitit tjetër do të këthejmë për gjithmonë në Kosovë, edhe sa so më kanë metë edhe pak të edhe të jem të largohëm nga Zvicra në pas 20 vite. A lën pasardhë, më në pa vetës, kuptimin e profesionit? Po. Ka njërës që i ke përgaditur dhe Po, janë edhe matë mirë se, se onë mëjë me, me, me qujtë ashtë. Si njësi speciale intervenuse, po ashtu edhe njësi mm. speciale operative, po edhe mbrojtje në afert, e kam fjallin për Kosovë. Për Kosovë? Janë instruktora nivellit Jo vetëm si anë, po më i me thonë edhe më të mirë se anë sepse këm të rajnu shumë e ta me vite të tëra dhe janë instruktorat qëllë nuk dalin në për media, por instruktora me pletë kuptimin e fjallë si instruktor në tërkomtarën të më i Jeni kushtimisht Jeni kushtimi shtafër penzionit? Jam dikur në dhe tri vjetë dalin penzion nga shtetë i Zvisranë, shtetë që edhe tri vjetë më kanë metë në penzion. A ki, vazhdu... dhe dhe <laughs> A ki drejt me vazhdu... Edhe dhe dit i baj 6-10 djetë. A ki drejt me vazhdu kushtimisht veprimtarin edhe pas penzionimit? Si... Ta është nuk di. Uh... Si janë ligjet për... për... Dere vitin 2026 e kam kontratën e me Akademi Policore që është në pushtëri, mes Ministrisë Funët në Rëndshme, ta ne dhe të qëqaj që është janë qësha ligjit. E kam fjallin kurse në Zvicër dhejë në moshën 65-veçare kam drejtë punajnë. Sa kohë i nivojitet një gjellosh të tri që e pëllëcën kushtet fizike dhe mentale për të bërë pjesë e njësive speciale policore? Këtu e në regullat, gjdo kun bot i kanë në regullat e veta, me sa dijon e mëzga bofësha në Kosovë ashtë, ba sa ka devinjës policore, dohet të pak të në tri vjetë me shërbjus i policë, dhe mas tri vjetë apo katra, nuk jam i sigur të ko drejt për me konkurua njësi speciale. Kështu që më të krejt prej nuk janë teste të leta, janë teste trona ka ko angazhimet moja, por pregatit e dikon mas, u them kështu, me qenë pjesë e njësi se minimum 5 vite. A lunë rral edhe kriteri moshës, për shambull dhe cilën mosh, ata mën, nuk mund të kontribojnë në në aktyve njësive? Pjestori maj vjetër në policinë federalit zvise si kënë post tash përra dhe dite mu taku me te, se nga është dojnë penzion, e ka shërby dhe i moshën 60 vjeqë. 60 vjeqë? Po, kurse në zvicer në për speciale që unë i njëfë janë dikon dhe i rinë moshën 55 vjetë. Dhe atë i përfëndë. Punojnë e, si instruktora profesionale, apo profi instruktora që i thujnë atë. E në Kosovë, a kemi relativisht moshë të rejtë? Kemi moshtë dhe Shtu që për Kosovë është mosha më eri se sa unë zvitër që janë, se janë disa grupe treja që kanë nërtëshë, njësi Nuk... speciale intervenusë dhe njësi speciale operative. Ka me ndu që mosha përshamu për këto njësi, sepse është përfolur që rezimi është mjafët jashtë për i ushtrimet edhe, ka me ndu që është mëri. duhet kushtimisht kontributi i tyre të përfundoj në moshe shumë të trejë? Dikun, unë e besoj sepse angazhime në Kosovë dhe jetë asë i jetë në Kosovë është më ndryshë se sa so në Zvijcër. Një pjesore njësi speciale këtu në Kosovë mundet me punu në deri në moshën 55 vjeqë, pa kurva kur fa problemi. Bas moshës 55 vjeqë, kontribënë si instruktor, si profi instruktor. Ashtë të me ndojan. Unë besoj që do të kishim pasur për të shtruan sh për diskutim në temat të tjera, mirë po, uh, unë falenderoj shumë për, për gjitha këto minuta që i shpenzove bashkë me ne. Faleminderit edhe nga ju. Ishte kënaqësi. Më të nderuar, ka keshëm për këtë emision, mos harroni të na ndiqni çdo të mart në Radio Televizionin Iliria në orën 20 dhe në kanalet tona zyrtare të Gazetës Online Foldrejt. Faleminderit shumë.